Personat me aftësi të kufizuar dhe ata që përfitojnë nga skema ndihmës ekonomike nuk do të kenë më probleme me pagesat e paaftësisë. Gjatë prezantimit të buxhetit për vitin 2014 në Komisionin Parlamentar, Ministri i Mirëqenies Sociale Erion Veliaj ka deklaruar se buxheti që ata kanë në dispozicion nuk do të lejojë më që të ketë vonesa për këto pagesa, ndërkohë që do të likuidohen edhe pagesat e prapambetura të 3 muajve të fundit për këtë kategori. Mbledhjen e kaluar kaluam një fond 1.8 miliard lekë, pra 18 milion dollar. Për të kryer pagesat për dhjetor, duke qenë sensitiv që muaji dhjetor është një muaj shumë i ndjeshëm për qytetarët, është mbyllja bilanceve të vitit, është afron koha e festave dhe vitit të ri, dhe besoj se ndoshta ju pyesin edhe në zonat tuaja elektorale, nga dita e hënë do të fillojë disbursimi i pagesës plot për muajin dhjetor. Që ka qenë që vitin tjetër ne duam të testojmë ndarjen ndihmës ekonomike vetëm për gratë dhe për zonjat. Tani mund ta bëjmë këtë me një udhëzim. Juristët tanë po e vlerësojnë, ose mund ta bëjmë duke ndryshuar ligjin e familjes dhe për çështjen e ndihmës ekonomike të quajmë kryer familjar gruan e shtëpisë. Gjatë prezantimit të buxhetit, deputetët e PD-s i kanë kërkuar sqarim me ministrit Veliaj në lidhje me premtimin për dëmshpërblimin e ishte për ndjekurve mbi 70 vjeç. Që gratë mbi 70 vjeç dhe që janë gjallë dhe burrat mbi 75 vjeç dhe që janë gjallë do të shlyhen që vitin e parë. Për hir të vërtetës nuk gjejtë materializuar në buxhet asnjë nga ato premtime. Për vitin e parë flas. Madje në të kundërt, krahasuar edhe me atë qeverin e keqe të mëparshme tuaj, fondi total është ulur nga 3 miliardë në 1.8 miliardë. Dhe shikojnë, ne kemi premtuar që zonjave mbi 70 vjeç dhe burrave mbi 80 vjeç t'u japim precedencë vetëm për arsye të moshës. Ka pasur një bonsens, ende nuk kemi bërë një ndarje finale, do të isha shumë i gatshëm që në janar të rikthesha sërish dhe themi si e kemi bërë këtë ndarje. Ama nuk mund të mohoj faktin që për herë të parë kemi grupe të të mërndjekurve politik që thonë, hera parë që s'na duhet protestojmë, hera parë që trajtojmë si njerëz, hera parë që Lirak Beko merë një subvencion të çantë nga qeveria mbas vetë sakrifikimit, hera parë që jepen bursa në kohë rekord për fëmijët e tyre, për vështirësitë e tyre. Buxheti i Ministrisë së Mirëqenies për vitin 2014 është 72.8 miliard lek, nga të cilat 20.1 miliard lek do të jenë të adresuara për personat me aftësi të kufizuar. Një tjetër prioritet do t'jen edhe programet e nxitjes së punësimit, për të cilat do t'jepen 270 milion lekë të reja.